shumë më duk e pa zakon që ka një fakultet rrugor në vëndin tuaj. Më saktëso pak, në me thënë, si është fakulteti rrugor? Unë pikë spari ju përshëndes të gjithëve, përshëndes shikuesit, përshëndes misafirët, përshëndes mikun tim që bashkëpunojmë vite radhazi me Arturin. Aha. Edhe gjithë të qerët, mirë po shprehin ngushëllime familjeve të cilat po ndodhen viktimat e atij në familje. Shumë e drejtë, shumë e vërtetë. Nga tragjedia që ndodhi para dy ditësh. Sa i përket drejtimit fakultetit, fakultetet janë të gjithë botën, fakulteti i inxhinierisë komunikacionit rrugor dhe transportit, është në gjithë botën si fakulteti i veçantë dhe kuadrat të cilat dalin nga që krijin studimet nga ai fakultet, dalin inxhinierë të diplomuar të trafikut dhe normal në krejt nivellet, nga deri diplomike, pas diplomike dhe doktorant. Kështu që këto fakultete gjenden çdo ku në botë, vetëm se në Shqipëri më bëhet rasti për shkak se nuk akoma nuk ka fakultet të tillë. Që Shqipëria ka nevojë është në fazë të tranzicionit të zhvillimit industrial, po bashkë me industrinë, me zhvillimin ekonomik, pa komunikacion, pa rrugë, nuk bëhen zhvillimi. Pikërisht Shqipërisë i duhen inxhinierët e komunikacionit, e Shqipëria duhet me një herë të bëjë një akreditim të një fakultetit të tillë dhe të prodhoj kuadra të cilët pikërisht do të japin kontributin e vetë në zgjidhjen teknike të problemeve të rrugëve, si signalistikës. Kemi probleme, zoti Sallaj, kemi probleme të paktën në rastin e aksidentit fundit.